Presidenti Hashim Thaçi dhe homologu i tij serb Aleksandar Vučić në ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian, respektivisht Federica Mogherinit, kanë diskutuar dhe vazhdojnë të diskutojnë në Bruksel për zbatimin e marrëveshjeve të drejtanishme të arritura në këtë proces, si dhe për të ardhmën e dialogut mes dy vendeve. Reporteri ynë Burim Zariçi është në linjë të drejtë për drejtë me këtë edicion informativ, na njofton nga Brukseli lidhur me ecurinë e takimit të sotëm. Burim, po më dëgjon? Ashtu si të thatë dhe jo, takimi midis presidentit të Kosovës Hashim Thaçi dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić indërmjetësuar nga përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian Federica Mogherini ka nisur në orën 15:30 minuta, ku në tryezën e këtij takimi pritet të diskutohet për asociacionin, pritet të diskutohet për urën e Ibrit, por pritet të diskutohet gjithashtu edhe për marrëveshjen e quajtur historike, pra përfundimtare të rrethit të fundit të këtij procesi të dialogut Kosovë-Serbi. Edhe në këto çaste është duke vazhduar takimi i ndërmjetësuar nga Federica Mogherini ndërmjet presidentit Hashim Thaçi dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, por presidenti Hashim Thaçi para se të futej në këtë takim ka dhënë një deklaratë për media ku e ka quajtur këtë rreth të fundit të takimit proces të dialogut shumë të rëndësishëm, pasi që është optimist se Kosova dhe Serbia do të arrijnë një marrëveshje përfundimtare paqeje e cila do të i hapte rrugë evropiane si Kosovës ashtu edhe Serbis. Ne e kemi ndarë një deklarat ku juftoj të ndisni në vazhdim. Sot jemi këtu në Bruksel për të shënuar fillimin e fazës finale të dialogut për normalizim të plotë të marrëdhënien me shtetit Kosovës dhe Serbis. Dëshiroj të falenderoj Bashkimin Evropian për rolin që e ka marrur në heqjen e këtij procesi, por dhe mbështetjen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E di se do jetë një proces i vështirë, i rëndë, por është i nevojshëm dhe i domosdoshëm për arritjen e paqes në mes dy vendeve dhe marrëveshjes përfundimtare për normalizim dhe pajtim. Kosova është gati të punojë në mënyrën shumë të përgjithshme që të arrihet marrëveshja duke bazuar në standardet dhe vlerat evropiane. Ne jemi duke kaluar si dy vende në një proces të një konfliktit të ngrirë që mund këtë pasojat të pari parushme për të arme nëse nuk arrihet një marrëveshje paqes dhe e pajtimit. Prandaj do të punojmë me vullnetin më të mirë për arritjen e marrëveshjes, një marrëveshje kjo që do të hap perspektivë sigurt evropiane për të dy vendet. Nëse nuk arrihet marrëveshje, do jemi të dy vendet të humbura. Po, ndoqëm deklaratën e presidentit Hashim Thaçi, por që gjatë procesit të këti dialogu ka dalur në intervjist për media Ministri Punve të Jashtme të Serbisë Ivica Dačić, i cili e ka quajtur këtë rreth të fundit të dialogut Kosovë-Serbisi proces shumë të vështirë, pasi si pas Dačić, Kosova dhe Serbia kanë qëndrimet të kundërta se i përket arritjes marveshjes përfundimtare midis dy shteteve. Kemi ndarë edhe deklaratën e Ministrit e punëve të jashtme të Serbisë Ivica Dačić, juftoj të ndjekim. Grini, sada e trenutno toku sastanka. Aktualisht është duke zhvilluar takimi midis zonjës Mogherini dhe presidentëve Thaçi e Vučić. Trebalo bi kasnije da se ti još razgovori nastave. Më vonë do të vazhdojnë diskutimet mes dy presidentëve. Më duhet të pranoj se bisedimet nuk janë të lehta dhe se pozicionet tona janë të palëkundura dhe të dalueshme. Me gjitha të, dyja palët e kanë kuptuar rëndësinë e vazhdimit të dialogut dhe se duhet me gjak të si të gjendën zgjidhje të qëndrueshme, jo vetëm për dy vendet, por edhe për rajonet. Kompromisi do të jetë vështirë, por presim që edhe Prishtina ta kuptoj se çështja e Kosovës nuk është e zgjidhur. I nadam se da će i druga strana razumeti da je potrebno da se hladne glave razmišlja o pronalaženju trajnog rješenja. To trajno rješenje bi svakako u mnogome pomoglo postizanju
ne samo pomirenja, nego i regionalnog mira i stabilnosti, ali i ekonomskog razvoja i povezivanja čitavog regiona, znači ekonomskog napretka, što naravno podrazumeva i evropske integracije i put ka Evropskoj uniji. Kao što sam rekao, razgovori su teški, pozicije su i dalje veoma udaljene, značajno udaljene. Što se tiče Srbije, mi ostajemo pri našim stavovima koje smo zastupali od samog početka. To je da mi želimo da dijalog bude nastavljen, da mi želimo da se pronađe to trajno rešenje koje je zasnovano na kompromisu. Kompromis jeste težak i način dolaska do kompromisa je svakako mnogo teži nego kada neka strana insistira ultimativno na njihovim stavovima. Sa druge strane, mi očekujemo da i prištinska strana razume da pitanje Kosova nije rešena stvar